Faleminderit ju për shëndetje. Zoti Leka, ju e njihni prej vitesh zotin Berisha, ju zhgënjeu te ky skenari pas zgjedhjeve apo në momentin që tha para zgjedhjeve të ardhmen time e di edhe do të rriqen vetëm nga i lartë? Realisht nuk më zhgënjeu, nëse do të ndodhte ndryshe do isha zhgënjyer. E kam thënë edhe herë tjera në panele të ndryshme që tu e një vit përpara, ashtu siç jam thënë edhe më përpara, nuk do të jap dorëheqje, nuk do të largohet nga Partia Demokratike dhe gjatë gjithë kësaj kohe e kam thënë që ky po kërkon alibit e datës 12 maj, domethënë pas humbjes së zgjedhjeve, sepse në të gjitha sondazhet që nuk janë thjesht sondazhe empirike, në të gjithë frymën, në gjithë shka ai shkaktoi në forcën e vet politike, zanafillat të cilave fillon shumë përpara që kur u shpall në ngada nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe pasaj me datën 8 janar para 3 vitesh, gjatë luftës për marrjen e selisë së partisë, u tregua që ky nuk mund të bëjë ndryshe sepse ky kështu është i përmosur politikisht në 2 periudha të ndryshme, në demokraci dhe në diktaturë dhe nuk mund të ndodhë ndryshe. Pra, përfundimisht nuk më zhgënjeu asfakt. Zoti Leka, po a ka faj zoti Berisha kur në fundit e në mbledhjen që u bë të drejtuesve të qarqeve? Asnjëri nuk ngriti, nuk tha asnjë fjalë. Pra, në momentin që ti e duar troket, çfarë faji ka ai? Sepse ata nuk janë të zgjedhur. Berisha ka pothuajse 50 deputet sot, të gjithë të emëruar. Siç janë të emëruar edhe nga Edi Rama në anën tjetër. Domethënë, edhe Edi Rama dhe Sali Berisha, që në marrëveshjen e famshme të viteve 2008, kanë instaluar dhe perfeksionuar një kod zgjedhor që i bën të jenë kryetar pa opozit brenda tyre. Domethënë, edhe ndryshimet e fundit të kodit zgjedhor treguan që mbyllën listat pikërisht për këtë arsye, për të vendosur besnikët e tyre dhe për të cimentuar autoritarizmin në partitë e tyre. Në fakt, propozimin, siç e kam mësuar vonë, propozimin për të mbyllur listat e ka bërë pikërisht Partia Demokratike dhe vim tek fakti që mbyllja e listave është bërë pikërisht për të cimentuar rolin e liderit, rolin e Sali Berishës në Partinë Demokratike. Imagjinoni, unë e di që mund të ketë ndonjë deputet që mund të ikë nga vathi i Sali Berishës, por kush nuk jetë ky, sepse ndoshta Bardhi apo Bardhi e ka treguar që shkon sa ndej këtej gjanën, po unë nuk më mendoj Bardhin. Nuk jam në gjendje të them tani sepse mund të ndodhen edhe çuditëra, por realisht shkaku i humbjes fatale të Partisë Demokratike ka vetëm një emër dhe ky quhet Sali Berisha. Dhe në këtë kontekst unë them që duke patur parasysh gjithë pasqyrën e kodit elektoral, gjithë pasqyrën e ardhjes në pushtetin opozitar, domethënë në krye të Partisë Demokratike të Sali Berishës, kemi të qartë faktin që Sali Berisha punon dhe ka punuar vetëm për këtë ditë, për të qenë numri 2 në Shqipëri, ose më saktë numri 1 i Partisë Demokratike. Dhe gjithçka ka ndodhur në Partinë Demokratike do të thotë që ka vetëm një arsye për të ruajtur pushtetin brenda Partisë Demokratike dhe asgjë më tepër. E ka ditur
edhe më përpara Sali Berisha që nuk i fiton zgjedhjet dhe për këtë arsye ka emëruar, ka gjetur të zgjidhe me kodin elektoral dhe ka emëruar deputetët e listës mbyllur për të mos patur oponencë në Partinë Demokratike kur të vi rasti për të dhënë llogari për humbje. Neni Basha i ashtu quajtur kur kryetari i Partisë Demokratike bie automatikisht me humbjen e zgjedhjeve, nuk e përmend më këtë nen as Sali Berisha, as ata të cilët janë deputet sigurt në listat e Partisë Demokratike. Gjatë gjithë këtyre ditëve, kur e kemi të qartë tashme humbjen e Partisë Demokratike, asnjë prej deputetëve të Partisë Demokratike nuk ka arritur të thotë qoftë edhe një fjalë për dorëheqjen e kryetarit të Partisë Demokratike që ka statuti. Kështu që në këtë rast alibia është gjetur, të njëjtat arsye, të njëjtat alibi, na votën zgjedhjet, narkoshtetje, tjera që janë të ditura tashmë edhe për publikun.